Mirëmëngjesit të ndërtuar të rishikues, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot është 9 dhjetor dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. 9 dhjetori është dita e 343 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 22 ditë. Ngjarje 1892. Klubet futbolistike Newcastle East End dhe Newcastle West End u bashkuan në një ekip Newcastle United FC. 1897. Marguerite Durant themeloi gazetën ditore feministe Le Monde në Paris, France. 1922. Gabriel Narutowicz u zgjodh presidenti i parë i Polonisë. 1953. General Electric lajmëroi se të gjithë komunistët do të largohen nga puna. 1961. Tanganyika pavarësohet nga Britania. 1990. Lech Walesa u bë presidenti i parë në Poloni i zgjedhur drejt për drejt. Lindje 1608. Lindi John Milton, letrar anglez. 1868. Lindi Fritz Haber, kimis dhe nobelist gjerman. 1901. Lindi Odon von Horvath, letrar austriak. 1917. Lindi Tomislav Neralić, operist kroat. 1956. Lindi Jean-Pierre Tiolet, autor francez. 1960. Lindi Droboslav Paraga, politikan kroat. 1964. Lindi Paul Landers, kompozitor gjerman. 1972. Lindi Trekull, kompozitor amerikan. 1980. Lindi Matthias Landsiker, skiator austriak. Vdekje 1437. Vdiq Zsigmund Luxemburgu, mbret romak. 1937. Vdiq Gustav Dalen, fizikan suedez dhe fituesi çmimit Nobel për fizik. 2008. Vdiq Drazan Jerković, futbollist, reprezentues, trajner kroat. Festa dhe përvjetore. Dita botërore kundër korrupsionit. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e John Milton, i cili ishte një poet anglez. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. John Milton lindi më 9 dhjetor 1608, vdiq më 8 nëntor 1674. Ishte një poet dhe intelektual anglez. Poema ti epike e vitit 1667, Paradise Lost, e shkruar në vargje të zbrazëta dhe duke përfshirë mbi 10 kapituj. U shkrua në një kohë të fluksit të madh fetar dhe trazirave politike. Ai trajtoi rënien e njeriut, duke përfshirë tundimin e Adamit dhe Evës, dhe ëngjëllin Satanaj dhe dëbimin e tyre nga Zoti nga kopshti i Edenit. Paradise Lost ngriti reputacionin e Miltonit si një nga poetët më të mëdhenj të historisë. Ai gjithashtu shërbeu si në punës civil për Commonwealth-in e Anglisë, nën këshillin e saj të shtetit dhe më vonë nën Oliver Cromwell. Milton arriti famë dhe njohje gjatë jetës së tij. Milton përshkruhet si autori më i madh anglez nga biografi William Harley, dhe ai mbetet përgjithsisht i konsideruar si një nga shkrimtarët më të shquar në gjuhën angleze, megjithse pritja kritike ka luhatur në shekujt që nga vdekja e tij, shpesh për shkak të reputacionit të tij. Samuel Johnson vlersoi Paradise Lost si një poem që në lidhje me dizajn mund të zërë vendin e parë dhe në lidhje me performancën të dytin ndër prodhimet e mendjes njerëzore, megjithse ai një konservator e përshkroi politikën e Miltonit si ato të një republikani të ashpër dhe të ndyrë. Milton u nderua nga poeti William Blake,
William Wollstonecraft dhe Thomas Hardy. Kërkimi i lirisë nga Milton u shtrydhe në fjalorin e ti, a i përfshinte shumë neologjizma latinisht, si dhe fjalë të vjetruara tashmë të hequra nga përdorimi popullor, aq plotësisht sa kuptimet e tyre nuk kuptoheshin më. Tani do të kalojmë në rubrikën kuriozitete ku sot do të flasim për daullet. A dini se si evoloi daullja? Daullet u shfaqën në agimin e njerëzimit dhe historia e krijimit të tyre është shumë interesante dhe shumë voluminoze. Qytetërime të ndryshme kanë përdorur daulle ose instrumente të ngjashëm për të luajtur muzik, për të paralajmëruar për rrezik ose për të udhëzuar ushtritë në luftime. Prandaj daullet ishin mjeti më i mirë për detyra të tilla sepse ishte i lehtë për të bërë, bënte shumë zhurmë dhe tingulli i saj u thetonte mirë në distanca të gjata. Për shembull, indianët amerikan përdorën daullet të bëra nga kunguj ose të zbrazur nga druri për një sër ceremonish dhe ritualesh ose për të ngritur moralin në fushata të ushtarake. Daullet e para u shfaqën rreth 6000 vite para Krishtit. Gjatë gërmimeve në Mesopotami u gjetën disa nga instrumentet më të vjetra të goditjes të bëra në formën e cilindrave të vegjël dhe origjinat e cilave daton në mijëvjeçarin e 3 para Krishtit. Gdhëndjet në shkëmb të gjitura në shpellat peruan tregojnë se daullet u përdorën për aspekte të ndryshme të jetës shoqërore, por më shpesh daullet u përdorën në ceremonitë fetare. Daullet përbëheshin nga një trup i zbrazur që quhej ndryshe kaldo ose vask dhe membrana të shtrira nga të dy anët. Për të akorduar daullet, membrana të tërhoqen së bashku me venat e kafshëve litar dhe më vonë ata fillojnë të përdorin fiksues metalik. Në disa fise ishte zakon të përdornin lëkurën nga trupi i një armiku të vrarë për prodhimin e membranave, pasi këto kohë kanë shkuar në harrez dhe tani përdorin plastika të ndryshme të bëra nga komponimet e polimerit. Në fillim tingulli nga daulli nxirrej me dorë dhe më vonë ata filluan të përdorin shkopin të rrumbullakosur. Daullja u akordua duke shtrënguar membranat siç u përmend më lart me venat litar dhe më vonë dhimën e fiksuesve të tensionit metalik të cilat shtrënguan ose liruan membranat dhe për shkak të kësaj tingulli i daullës ndryshoi tonin. Në kohë të ndryshme dhe me dispozitive të ndryshëm instrumenti ishte krejtësisht të ndryshëm nga njëri tjetri. Dhe në këtë drejtim lind një pyetje e arsyeshme se si u bë mundur që kultura krejtësisht të ndryshme me daullet e tyre unike u bashkuan në një të themi standard set të cilin ne e përdorim sot, i cili është universalisht i përshtatshëm për duke realizuar muzikë të stileve dhe drejtimeve të ndryshme. Duke parë pajisjen standarde, ndoshta mendoni se një tomtom janë daullet më të zakonshme, por ajo nuk është aq e thjeshtë. Tomtomet e kanë origjinën nga Afrika dhe quhen me vërtet tomtoms. Aborigjinët përdorën tingullin e tyre për të sjellë fiset në gatishmëri për të përcjellë një mesazh të rëndësishëm, si dhe për kryerjen e muzikës rituale. Baterit bëheshin nga trunqet e pemëve të zbrazta dhe lëkurat e kafshëve, dhe gjë më interesante është se afrikanët kanë krijuar modele të ndryshme të modeleve ritmike, shumë prej të cilave janë bërë baza për stilet e ndryshme të muzikës që ne interpretojmë edhe sot. Më vonë kur grekët erdhën në Afrikë rreth 2000 vite para Krishtit, ata mësuan për daullet afrikane dhe u befasuan shumë nga tingulli i fuqishëm dhe i tomtomsave. Ata morën disa daullet me vete, por nuk gjetën përdorim të veçantë për ta dhe nuk përdorën daullet shumë shpesh. Disa kohë më vonë, Perandoria Romake luftoi për tokat e reja dhe katolikët u nisën për një kryqëzat. Rreth vitit 200 para Krishtit, trupët e tyre pushtuan Greqinë dhe Afrikën e Veriut. Ata gjithashtu mësuan për daullet afrikane të ndryshën nga grekët, ata në të vërtet gjetën përdorim për bateri. Ata filluan të përdoren në banda të ushtarake. Por në të njëjtën kohë kur përdorimi i daulleve afrikane, europianët nuk përdorën ritmet e tyre, pasi ata nuk kishin të njëjtën ndjenjë ritmi për afrikanët, zhvilluan në muzikën e tyre. Kohët kanë ndryshuar dhe tani Perandoria Romake ra në kohë këqija, ajo u shëmt dhe fiset të shumta pushtuan perandorinë. Tani u ftohet të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e shtunë. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me dje dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësim mesatare 1-8 metër për sekondë në drejtimin verjor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 2-10 gradë Celsius. Kukës, -3-2 gradë. Peshkopi, 1-5 gradë. Tiranë, 4-10 gradë. Durrës, 7-11 gradë. Kavaj, 8-11 gradë. Elbasan, 3-11 gradë. Berat, 3-10 gradë. Korç, -3-4 gradë.
Vlor, 7 deri në 12 grad. Gjirokastër, 2 deri në 9 grad. Sarand, 4 deri në 10 grad Celsius. Tani uftë të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e shtunë. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me dije dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 5 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, minus 3 deri në 5 gradë Celsius. Podujev, minus 3 deri në 5 gradë. Skënderaj, minus 4 deri në 4 gradë. Pej, 1 deri në 4 gradë. Prishtinë, minus 3 deri në 5 gradë. Gjakov, minus 4 deri në 5 gradë. Malishev, minus 2 deri në 4 gradë. Gjilan, minus 4 deri në 4 gradë. Ferizaj, minus 3 deri në 4 gradë. Kaçanik, minus 2 deri në 5 grad. Prizren, minus 4 deri në 3 grad Celsius. Të ndëruar të rishikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër, po në të njëjtën orë. Dërkohë të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.